Pikrisht, pas 1 janari, kosovarët mund të lëvizin lirshëm në Bashkimin Evropian. Por çfarë dhe cilat janë procedurat pas kësaj date dhe a u lejohet kosovarëve të punojnë në tregun evropian? Për këto ka folur më gjerësisht antari i Komisionit për Integrim Evropian, një herësh deputeti i Kuvendit Agon Batusha. Kjo është liberalizimi vizës turistike, apo siç njihet viza C, ku çdo qytetar ka të drejtë për 90 ditë të qëndrojë në shtetet e Bashkimit Evropian me qëllim të vizitave, por nëse dëshirojnë të punojnë apo edhe të studiojnë, atëherë është procedura normale e vizës B dhe D. Nëse ka shkelje më të rënda, siç është rastet kur një qytetar jo shtetas i BE-s kapet duke punuar, që themi ne në Zezën, për shkak se këto vizat C dhe thash nuk janë për punë, pra nuk je leje qëndrimi ose leje të punës, por të kapësh duke punuar, atëherë mund të ndalohet hyrja në Bashkimin Evropian për 10 deri në 15 vite. Një kolegë